Është finalizuar me një konkurs midis shkollave të qytetit projekti bashkis Korça Riciklon në kuadër të ditës së midisit. Ky projekt i cili është shtrirë në lagjet 1, 2, 3, 11 dhe 12 të qytetit, ka për qëllim darjen e mbetjeve që në burim. Kryesuesi i listës së Partisë Socialiste Niko Peleshi dhe kandidatja Eni Zake kanë parë nga afër dhe kanë bashkëbiseduar me banorët lidhur me zbatueshmërinë e këtij projekti për një qytet më të pastër. Kemi hyrë tani në një fazë të re që shumë qytete të tjera e kanë një ëndër shumë të largët në fakt, por këtu është momenti për ta bërë realitet. Pra, jemi në fazën e një jete komunitare europiane, jo vetëm në infrastrukturë, por dhe në sjelljen qytetare. Riciklimi është një koncept që këtu po dëgjoj nga banorët, po implementohet me shumë sukses. Në fakt janë shumë shtetet e Europës që janë dhe më të zhvilluara, shumë më të zhvilluara mbase se ne, që me vështirësi e kanë aplikuar konceptin e riciklimit, sepse kërkon rregull qytetar, kërkon një komunitet shumë të që respekton normat e bashkëjetesës komunitare, kështu që dua t'i falenderoj të gjithë banorët që na japin këtë shembull kaq të mirë që do ta përdorim pastaj padyshim në gjithë Shqipërinë. Jemi të ndërgjegjshëm, i mbledhim dhe ata vinë në fund jave, marrin qesën me mbeturina që kemi hedhur ne të riciklueshme, na sillin qese rezervë prapë. Kryetari bashkisë Totila Shfilo tha se ky projekt i cili do të shtrihet në të gjithë qytetin ka si qëllim uljen e sasisë së mbetjeve që do të çohen në landfillin e Maliqit dhe mbrojtjen e Midisit. Është një projekt pilot në këto lagje që bashkia synon të shtri pastaj në të gjithë qytetin. Është projekt me interes shumë të madh për bashkinë, pasi siç e dini, pas disa javësh do të fillojë nga puna edhe landfilli i Maliqit. Interesi i bashkisë është që në këtë landfill ne të çojmë sa më pak mbeturina. Të gjitha shkollat janë paraqitur me objektet e krijuara me materiale të riciklueshme, të cilat mund të ripërdoren. Punimet më të mira dhe kreative janë vlerësuar edhe me çmime.